Mirë mbrëma të ndëruar, jeni me lajmet në klan Macedoni. Kreju i Aliancës për Shqiptarët Arben Taravari për mes një shkrimi në rjetët sociale, ka njëftuar se kërkon nga partia që në zgjedhje të garojnë bashkë më opozitën Shqiptare, lidhjen Europiane për ndryshim. Ndërko, po në rjetët sociale, Ministri i Drejtësist Krenar Loga, shkrua se organet partijake ka një vendim që ashoja në zgjedhje të garoj e vetme. Nga nga tjetër, vendimi Taravarit është të nga liderët opozitës Shqiptare. Qytetari po kërkon ndryshim. Populli po kërkon një sistem politik të çliruar nga epidemia e korrupsionit që është bërë frenuesi më i madh për mirëqenien dhe zhvillimin e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, shkruan në Facebook kryetari i AHS Arben Taravari, duke bërë thirrje organeve partijake të mbështesin në vendimin për të pozicionuar me opozitën shqiptare në zgjedhjet të ardhshme parlamentare. Ai ka kaptuar publikisht kuvendin e partisë të mbështesë në këtë rrugtim dhe bashkë siç thotë ti piprim këti procesi që aje e qua ndryshimi i madhë dhe i shumë pritur. Duke besuar palëkundje në bashkë partijakët e mi dhe në vizionin ton të përbashkët, kërkoj besimin e tyre që alianca për shqiptare të futët në garen zgjedhore me opozitën shqiptare, e bashkë më tej të bëjmë më të mirën për këtë vend. As një erë këndryshim nuk ka qenë më i sigur dhe më i prekshëm. As kusht nuk ka kredibilitet më të madhë se alianca për të sjelur këtë ndryshim. Përmes mes Facebookut ka reaguar edhe Ministri i Drecis që vjen nga radhët e ashës Krenar Loga. Si pas ti, Alianca për Shqiptarët nuk ka shqyrtuar as një kërkes në organet e saje partijake, këshilin drejtues, kryesi qendrore dhe kuven qendror në lidhje me koalicionet parazjedore. Në fuqi ka një vendim të kryesis qendrore i cili është votuar unanimisht për të shkuar të vetme në zgjedhje. I bëjthiri kuvendit të ashës që të përmbaj propozimin unanim të kryesis i cili është alianca për Shqiptarët të del e vetme në zgjedhjet parlamentare 2024. Për mesërjetive sociale është prononsuar edhe kryetari i lebizjes Besa Bilal Kasami. Ai ka postuar fotografinet a kimit me e Kosovës Albin Kurti të opozitës Shqiptare bashk me kreju në Ashës duke bënë në bishkrimin fuqia qëndron në bashkim.